Shtëpia është ndërtim bashkohor. Është mundësia edhe për dy familje. Çmimi është i arsyeshëm. Kjo shtëpi ndodhet në rrugën e Vlorës, 30 metrë nga shinat e kurudhës së rafinerisë Majtas. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numrin e telefonit 069 24 29 926. Nga studio lajmeve në televizionin Apollon, ndër të tjera do të nisim këtë edicion lajmesh me aksionin e policisë së Vlorës dhe sekuestrimin e 4.5 tonëve drogë. Në fakt, në një tjetër informacion flitet për reagimin e menjëhershëm të opozitës duke shtuar këtë akuzë ndaj ish-ministrit të brendshëm. Po ashtu duke mbetur në të njëjtën temë, prokuroria krimeve të rënda kërkon arrestimin e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Këto dhe tjera informacione në vijim dhe më gjerësisht. Policia Vlorës ka sekuestruar gjatë së mërkurës 4.5 ton drogë në fshatin Babiz. Mësohet se operacioni që solli sekuestrimin e kanabisit në Vlorë nisi për arrestimin e Florian Habilaj, vllai i Mojsi Habilaj që u kap në Itali dhe disa personave të tjerë. Droga u sekuestruar në banesën e Armand Kocerit, banesë cila ishte dhe magazin për drogën. Operacioni është zhvilluar nga prokuroria krimeve të rënda. Policia e Vlorës ka sekuestruar gjatë të mërkurës 4.5 tonë drogë në fshatin Babic. Mësohet se operacioni që solli sekuestrimin e kanabisit në Vlorë nisi për arrestimin e Florian Habilajt, vllait të Mojsi Habilajt, i cili u kap në Itali me disa të tjerë. Droga u sekuestruar në banesën e Armand Kocerit, banesë e cila shërbente si magazin për drogën. Operacioni është zhvilluar nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, Delta Fort, Policia e Vlorës dhe Antidroga pas takimit të një natë më parë dhe informacioneve nga shisht dhe dosje e përgjimeve nga Italia. Nga operacioni janë shoqëruar dhe ndaluar disa persona me tyre pronari i vilës ku u gjet droga, por nga Policia e Vlorës nuk jepen detaje nëse është arrestuar ndonjë nga personat e shpallur në kërkim. Kapja e 4.5 ton kanabis në fshatin Babis të Vlorës ka çuar kryet prokurorin Adriatik Lalla në Vlorë. Shefi organit qendror të hetimit po zhvilloi një takim me prokurorët e Vlorës e ata të krimeve të rënda që ndodhen në qytetin bregdetar. Lalla mësohet se do të kërkojë edhe informacione në lidhje me grupin e Habilajve. Verifikimet janë shtrirë edhe mbi oficerët e policisë që dyshohet se janë bërë bashkëpunëtorë të Mojsiu dhe Florian Habilajit. Krye prokurori Lalla do të zhvilloi një takim tjetër këtë herë në prokurorinë e Lushnjës. Fokusi do të jetë te krimi i rëndë ndodhur pak ditë më parë ku u vran dy të rinj. Ndërkohë sekuestrimi i drogës në Vlorë ka shërbyer opozitës një tjetër argument në luftën e saj kundër ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, po ashtu edhe kryeministrit të vendit Zotit Edi Rama. Kreu i Partisë Demokratike Basha ka përshëndetur partnerët ndërkombëtar dhe prokurorinë e krimeve të rënda për këtë aksion, por i ka kërkuar institucioneve që të arrestojnë menjëherë Sajmir Tahirin. Pas arrestimit të Mojsi Habilajt në Itali, prokuroria dhe organet e drejtësisë duhet veprojnë pavonesë për të vënë prapa hekurave dhe para përgjegjësisë të gjithë antarët e këtij plani të rrezikshëm mafios, të sekuestrojnë pasuritë e tyre dhe të veprojnë me vendosmëri për vënje para përgjegjësisë të kokave politike të këtij plani duke nisur me Sajmir Tahirin. Ka 48 orë që faktet tronditëse të lidhjes së drejtë për drejtë dhe bashkëpunimit Sajmir Tahirit me këtë bandë kriminale janë bërë publike botërisht, ndaj çdo vënëse të drejtim është e pafalshme. Pas Sajmir Tahirit, pas çdo Habilaj, Palilaj, Shullaz, pas çdo oficeri të lartë të korruptuar të policisë së shtetit është vetë Edi Rama. Dhe Edi Rama është koka në band të lidhur të gjithë këto faktorë të interesit. Ndaj largimi i tij është domosdoshmëri absolute. Ne e dimë, kemi dhënë se Edi Rama dhe Sajmir Tahiri aktualisht po përpunoj një marrëdhënie dhe një marrëveshje me Lirikun. Sajmir Tahiri disponon fakte, të dhëna, përgjime, dokumente dhe filmime për përfshirjen direkte të Edi Ramës në marrëdhënien me bandat mafioze, me klanet mafioze të Shqipërisë.
Ndërkohë, Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkon nga Kuvendi i Shqipërisë autorizimin për heqjen e imunitetit të deputetit Zajmir Tahiri në vim të një hetimi i cili i ka nisur për veprat penale, trafikant, pikërisht trafikim të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim në forum të posaçme të grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe të zgjedhurve vendor. Prokuroria për krimet të rënda kërkon nga Kuvendi i Shqipërisë autorizimin për heqjen e imunitetit të deputetit Zajmir Tahiri në vim të një hetimi të nisur për veprat penale të trafikut të narkotikëve kryer në bashkëpunim me formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe të zgjedhurve vendor, parashikuar nga neni 283 fraksion A 2 dhe 260 të kodit penal. Prokuroria për krimet të rënda po zhvillon hetime në bashkëpunim me autoritetet italiane për një grup kriminal i cili ka trafikuar sasi të mëdha lëndësh narkotike kanabisativa nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Në bazë të dhënave të përfituara në kuadër të këtij hetimi, Prokuroria për krimet të rënda kërkon nga Komisioni Mandateve të Kuvendit të Shqipërisë dhënien e autorizimit për arrestimin, heqjen e lirisë dhe kontrollin personal të banesës për deputetin Zajmir Tahiri. Kreu institucionit akuzës shqiptare, zotja Dreti Kllalla, ka qenë i pranishëm në qytetin e Lushnjës për t'i dhënë mbështetje të plotë prokurorisë për zbardhjen e ngjarjes së ndodhur në datën 11 tetor në këtë qytet, ku humbën jetën dy të rinj. 30 minuta i mjaftuan krye prokurorit Kllalla për takimin që ka pasur me kreun e prokurorisë së Lushnjës, Shlirim Shahini. Pas vizitës në Vlorë, kreu akuzës në vend ka ardhur në Lushnjë për t'i dhënë mbështetje të plotë prokurorisë për zbardhjen e ngjarjes së 11 tetorit. Ku mbetën dhe vrarë dy të rinjë lushnjarë. Prokuroria e përgjithshme ndjek me vëmendje të veçantë situatën në gjithë vendin, territorin e vendit, ngjarjet që ndodhin në Lushnjë, në Vlorë, Elbasan, so qartë tjetër të vendit. Kemi marrë këtu për të ndjekur në afër të situatë, për të ofruar mbështetje stafit të prokurorisë së Lushnjës, të ndihmojnë të gjithë së bashku zbulimin e ato të penale. Ndërkohë, i pyetur për mandatin e Zajmir Tahirit, ish kreu të Ministrisë së Rendit, Kllalla ka thënë se është prisja e parlamentit. Zoti Kllalla, po mandati i Tahirit doja ishti? Është parlamentit, faleminderit. Ndërkohë burime konfidenciale nga prokuroria e rrethit Lushnjë thonë se krye prokurori Kllalla ka kërkuar nga prokuroria e rrethit të hetoj policët për ngjarjen e rëndë ku vran dy të rinj, vrasje e cila është quajtur e tipit mafioz. Sakaj takimi u zhvillua me dyert të mbyllura. Data 19 tetor është dita e shenjtores, Nën Tereza është dita e nënës të gjithëve. Pasi ajo jetoi jetën e saj duke ja dedikuar në mënyrë të veçantë njerëzve të varfër. Kështu është shprehur përfaqësuesja e kishës katolike në qytetin e Fierit. 19 tetori, dita kombëtare shenjtores Nën Tereza, konsiderohet dita e nënës të gjithëve, pasi jetën e saj ja dedikoi tërësisht të varfërve. Kështu është shprehur përfaqësuesja e kishës katolike në Fier për televizion Apollon. Si pasaj, Nën Tereza nuk e pranoi asnjëherë famën, pasi gjithçka e bënte për dashurinë ndaj Zotit. Ajo vazhdonte me vetmohim të predikonte dinjitetin njerëzor dhe respektin për çdo qenie njerëzore, ka thënë një të burim. Gonxha Bojaxhia, e njohur në mbar botën si Nën Tereza e Kalkutës, emër të cilën e mori kur themeloi urdhrin misionar të dashurisë në vitin 1951, ku u shërbeu të varfërve dhe të pashpresëve duke u bërë person unik me vlerë dhe mirësinë e saj. Ajo që u sakrifikua për të varfërit u bë ambasadore e paqes dhe vullnetarizmit, ka thënë përfaqësuesja e kishës katolike në Fier. Gjithashtu, si pasaj 19 tetori festohet për Nën Terezën jo vetëm si fest liturgjike, por edhe si fest kombëtare.
Kërkesat e fermerëve lushnjar kanë qenë dhe vazhdojnë të mbeten ku drejt pastrimit të kanaleve të para dhe të dyta, kulluese dhe ujice. Kjo por të shërbyer tokave bujësore aq më tepër në sezonin e mbjelljeve të tjera në kulturët e sinës. Kërkesa me imediatit e fermerëve të lushjes ka qenë dhe mbetet pastrimi i kanaleve të para dhe të dyta të cilët mundësojnë jo vetëm ujitjen, por edhe kullimin e tokave. Për një bujësi më të zhvilluar dhe konkrete, shërbimet e kërkuara nga fermerët zgjidhen me anë të punës së pushtetit vendor. Pra, pastrimi i kanaleve të para dhe të dyta, detyrë që i ka kaluar pushtetit vendor, po kryhet me seriozitet nga ana e punonjësve të ndërmarrjes së shërbimeve në bashkinë e Lushnjës. Aktualisht po punohet në pastrimin e kanaleve në njësinë administrative, golem dhe punimet ecin me ritmin e duhur. Ndërkohë ka edhe probleme në këtë punë. Shembull, ngel një prej fermerëve të golemit i cili pretendon se me heqjen e aluvionëve nga kanali kullues këtij të fundit i prishet terezia për të shkuar tek prona e tij. Ore, ku është rruga për pastrimin? Rruga është ndej, kalohet pastrohet ndej. Se unë jam unë vetëm. Çale dash këti. Hajde mbar rrugën më tani. Duhet marr pozimin s'ka rrugë. E bllokon rrugën. Kërkon rrugën për të ashtu pastrohet kanali ndej, jo këtë. Karroza, ku të shkoj të marrë prodhimin? Nuk ka marrë prodhimin. Ku të shkoj? Ky tjetër të është lesë, ka tokën e vetë. Ku të bërë rrugën? Për herë tjetër, kur është pasur kanali, ku është hedhur? Andej, latë, andej, ja duket... Andej është rrugë. Si është rruga ka bankina kanali tjetë dhe andej. Nga ana e tij, topografi njësisë administrative sqaron se hedhja e luvionave ka qenë dhe do të jetë gjithmonë në tokën që pastrohet. Ndaj dhe asnjë fermer nuk dëmtohet, por vetë fermerët duhet të rregullojnë tokat e tyre në mënyrë që mjeti pastrues të mos ketë pengesa. Libri historik Plagë Lufte i autorit Vladimir Lamçaj është promovuar me anëtarët e organizatës së veteranëve të luftës në qytetin e Patosit. Në këtë libër hidhet dritë mbi rrugën e gjatë e epopes së lavdishme historike të Mallakastrës dhe Myzëqes për luftën në çlirimin e vendit. Autori i librit historik Plagë Lufte, Vladimir Lamçaj, antar i kryesisë së përgjithshme të shoqatës së invalidëve dhe luftës antifashiste nacionale shqiptare, e ka promovuar krijimtarinë e tij me veteranët e organizatës së Patosit, me antarët e organizatës Dëshmorja Deut dhe pjesëtarët e familjes së dëshmorëve të luftës. Në këtë libër hidhet dritë mbi rrugën e gjatë e epopesë lavdishme historike të Mallakastrës dhe Myzëqes të luftës për çlirimin e vendit nga pushtuesit e huaj. Gjithashtu nëpërmjet këtij botimi autori skalit në memorinë e kombit ton forcën njësore dhe pavdekësinë si dhe përcjell mesazhe patriotike. Vepra e tyre, heroizmi i tyre, plagët e tyre, pjesë të trupit e tyre që kanë lënë, janë të pasqyruara në këtë libër. Dhe të gjithë njerëzit, të gjithë intelektualët, të tërë brezat tonë, duhet të pasqyrojnë, të shkruajnë, jo vetëm në libër, por edhe në piktura, por edhe në këngë, por edhe në programe, për të mbajtur gjallë frymën e lartë të luftës antifashiste nacionale çlirimtare. Anëtarët e organizatës së veteranëve dhe ata të degës së invalidëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare vlerësuan librin historik Plagë Lufte, i cili sipas tyre evidenton sakrificën, heroizmin dhe trimërinë e partizanëve në luftën për shërim. Është forca më e madhe që duket në shoqërinë dhe në popullsinë tonë të Shqipërisë. Idealet dhe unë betohem para organizatës së veteranëve të luftës nacionale shqiptare, lavdej kurdoherë veteranëve, dëshmorëve, patriotëve dhe të gjithë ata që kanë dhënë gjakun për Adeun dhe për vendin tonë, për popullin shqiptar. Në fund të aktivitetit u theksit e forcimi i rolit të shoqatës së veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare të qytetit Patosit dhe rolin e rëndësishëm të kësaj organizate për ruajtjen pasurimit dhe përcjelljen e vlerave historike. Kemi nisur tani me zhvillimet ndërkombëtare. Gazetarja, aktorja dhe prezantuesja e mirënjohur ruse Ksenia Sobak do të kandidojë në garën presidenciale ruse në mars. Sipas vetë fjalëve të 35 vjeçares, ajo do të jetë një zëdhënëse për ata që nuk mund të jenë kandidat. Jam më kundër revolucionit, ka thënë ajo, por jam një ndërmjetëse dhe organizator e mirë. Këtë ka bërë të ditur përmes një letre e cila është prezantuar dhe publikuar në gazetën e përditshme ruse Vodomosti. Gazetarja, aktorja dhe prezantuesja ruse do të kandidoj për garën presidenciale të Rusisë në mars. Si pas vetë fjalve të 35 vjeçares, ajo do të jetë një zëdhënëse për ata që nuk mund të jenë kandidat.
Jam kundër revolucionit, por jam një ndërmjetëse dhe një organizatore e mirë, shkroi Sobak në një letër të publikuar në të përditshmen ruse. Kenya Sobak është vajza Anatoli Sobak, kryebashkiaku të ndjerë në Shën Petersburg, i cili kishte marrëdhënie të afërta me Vladimir Putin. E njohur si Paris Hilton i Rusisë, Sobak u bë e famshme pasi prezantoi një reality show popullor në Rusi. E konsideruar nga disa si vajzë festash, ajo i habiti të gjithë kur u bashkua protestave të opozitës në vitin 2012 kundër Zotit Putin. Kandidatura e saj në zgjedhjet e ardhshme është e interpretuar si shenjë përçarje në opozitën ruse, ndërkohë që Sobak deklaroi se ajo do të mbështesë liderin opozitar Aleksej Navalny, i cili është ndaluar të garojë. Lideri suprem i Iranit i është përgjegjur ashpër pikërisht fjalëve të presidentit amerikan Donald Trump. Ai ka thënë se Donald Trump flet gjepra dhe gënjen. Nuk mund të mbas kohën me fjalë të tilla, ka thënë ai. Lideri suprem i Iranit mbrojti marrëveshjen përthamore të vitit 2015 dhe sulmoi ashpër presidentin Donald Trump, të cilin e akuzoi se flet gjepura dhe gënjen. Nuk dua të humbas kohë duke u përgjigjur gënjeshtrave të një presidenti të parësueshëm amerikan. Presidenti amerikan Donald Trump, që para se të merrte postin, sulmon të ashpër paktin përthamor me Iranin, ndërsa tashmë ka refuzuar që të certifikoj atë që duke qënë se Irani nuk po respekton kushtet e marveshjes. Khamenei kishte gjithashtu një mesazh edhe për Europën, pasi kuptuam se pakti bërthamor është në favor të Europës dhe SBA-ve. Europianë kritikuan fjalët e presidentit amerikan se do të gris marveshjen. Qëndrimi evropian është për t'u lavdëruar, por fatkeqësisht nuk mjafton nëse ka një nga palët që i përmbajnë paktit. S'kemi pse të bëjmë as ne, tha Kelmeheni. Qëndrimi evropian është për t'u lavdëruar, por fatkeqësisht nuk mjafton nëse një nga palët nuk i përmbajnë paktit. S'kemi pse ta bëjmë as ne, tha Khamenei. Ultimatumi sotëm ishte finali Madridit për liderin katalanas. Nëse deri në orën 10 nuk heq dorë nga përpjekja për pavarësi, atëherë Spanja do të pezulloj rajonit të pasur autonomin e zjeruar që gëzonte deri më tani. Ai sot mjoqë ultimatumi finali Madridit për liderin katalanas, Carles Puigdemont. Ka deri në orën 10 nuk do të heq dorë nga përpjekjet për pavarësi. Spanja do të pezulloj rajonin të pasur autonomin e zjeruar që gëzon deri më tani. Nëse sfidon thirrjet e qeverisë qendrore dhe përkundër vullnetit të saj të vendimit të gjykatës kushtetuese, Puigdemont vendos të shpallë përfundimisht pavarësinë. Aktivizimi i nenit 155 duket i pashmangshëm, por frika është e madhe se ndërhyrja e Madridit për vendosjet e kontrollit të drejtpërdrejt mbi Katalonjë mund të çojë drejtrazirat në rajon. Neni në fjalë pjesë e kushtetutës së vitit 1978 që çimentoi stundimin demokratik në vend pas vdekjes së diktatorit Franco, nuk është aktivizuar asnjëherë më parë. Përpara skadimit të afatit pati protestë ta masive mbi arrestimin e dy liderëve të lëvizjes separatiste në Katalonjë. Për Puigdemont ky është një paralajmërim i dytë dhe i fundit. Televizioni Apollon ju informon minut pas minute me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe nga bota. Për këtë edicion lajmi është kështë gjithçka përgatitur nga departamenti jonë informacionit, por ju kujtoj se programet tona mund të ndiqni edhe në valet e radios në frekuencen 101.9 MHz, live stream në internet në apollon.tv si dhe në platformën Tring Digital Satelitor. Bashkë në ndajemi këtu, miru ta kofshin.